Në citat dy durë, si që i ke e ti për kokën tate, i kam nëmë për kokën time. E ti mund së nëmbesh presion. Dhe filmoj e pak të ftyrën të se e ka personale, filmoj e mirë. Filmoj e pak në ju lokë të ftyrën se e ka personale. E jafon mirë. Marketin ka mund, zokej, a ullësi. Këto ka për ty i ditune. E së mbërdu të ishë mjekra në mund, masatë. Ajde, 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 A me li qatë nga përke, qatë nga për... Ka zilë A për në sotë A për në sotë Unë ke Se kjo shtetë jo ka mëcu privatsisht juve, policve Kjo shtetë jo ka privatsu, a i ta ka privatsu ty Me pa morë zonë personale Si e vërtetë me Me për qdo që mundë është ti Ore, policinë na e pagun, se pagun shtetë Po pra, po, a i bë presion, presion robe